S'është të rastësishme, nuk është ditë e parë. Jam prej 30 vjetësh vetëm 2 herë kam munguar në datë 6 janar. Kështu që s'mund mungoj edhe sot. Dhe sot është një ditë e bekuar, po e bekuar sepse jam dhënë zot në krah të mikut tim zoti Klos. Sigurisht që të gjithë dashamirësit dhe ajo veçandri që ka Berati që gjejmë bashkë në festat fetare, harmonia e dallon këtë qytet. Unë do doja që të sot në këtë ditë të shpreja edhe njëherë qëndrimin tim që do vazhdoj që të jem në krah të majtës progresive e cila i ka dhënë tonin Shqipërisë në këto vite. Sigurisht që Berati dhe Shqipëria nuk ka më nevojë për eksperimente politike, ka nevojë për të ecur përpara. Unë kam qenë pjesë e kabinetit qeveritar nga LSI-ja së bashku me Partinë Socialiste. Kontributim ka qenë ndoshta modest, por përkushtimi ka qenë tet i madh për të ecur përpara si me reformën drejtësie dhe me reformat e tjera në vendin tonë, të cilat janë të domosdoshme. Ajo që mund të them është që sot jam me zotin Klosi, po do jem dhe në të ardhmen në krah të zotit Klosi. Faleminderit. Pse u larguat nga Forca LSI? E thash pak më parë, Shqipëria nuk ka më nevojë për eksperimente politike, nuk ka nevojë për njerëz që janë vasal të dikujt tjetër, ka nevojë që të përfaqësojë një pjesë të elektoratit dhe në qarkun e Beratit, i cili është i papërfaqësuar dhe në çdo rast kërkon që votat e tyre të shkojnë në koalicion me të majtën progresiste. Mendoni që e majta është ajo që do të jetë edhe në këto zgjedhje? Dhe thoni në forcën e të majtës që kaluat ka shumë, do të thënë një. Unë besoj dhe thashe pak më parë që Shqipëria nuk ka nevojë për eksperimente, pra eksperimentet janë të skaluarës. E ardhmja i përket të majtës progresive. Do ketë largimi të tjera? Ndoshta dhe nga sondazhet. Mendoni se elektoratin e keni mbas? Pasi keni qenë një figurë dashur për qytetarët. Unë besoj që nga sondazhet ja bërë dhe nga mesazhet që më vinë, më kërkojnë që të përfaqësoj të pjesë të elektoratit dhe nuk janë pak, për janë rreth 70% atyre që kanë votuar dhe që duan të votojnë për të majtën progresive. Zoti Klosi, ardhja e Nasipit duket që është një hap më shumë apo ju të majtën e keni të sigurt dhe kjo është për Beratin? Kjo datë është një datë e shënuar, një datë historike. Natyrisht pandemia nuk na lejoi që të bëjmë ceremonitë standarde, por vizita në përsëri në këtë jubile të kësaj feste është e domosdoshme. Edhe bashkë me mesazhin për një ditë bukur për Beratin, edhe mikpritja e kolegëve tanë të cilët mbështesin Edi Ramën kryeministër dhe fitoren e Partisë Socialiste në 25 prill, është më se mirë pritur. Si që shikojnë të gjithë, Berati tani është një kantier pune, kudo punohet, kudo riparohet gjërat, po bëhet investime në gjitha aspektet dhe prandaj është një arsye më shumë që Berati turistik të rivotoj Partinë Socialiste dhe Edi Ramën, natyrisht me të gjithë mbështetjen e madhe që kemi edhe me afrimin e kolegëve të shuarës në Sipnaqo, ne do të arrim objektivin tonë për 5 mandate në Berat, por e rëndësishme është që të Partia Socialiste të rivazhdoj projektet e nisura, pasi Berati, si që thash, ka shumë nevojë për të vazhduar këto projekte. Gjithë Shqipëria ka nevojë të transformohet dhe këtë transformim tashmë shqiptarët e kanë vendosur që është me Edi Ramën kryeministër.